Gjira Spansas. Gjira Spansas, i ka shkuar në mendje Tnari, si edhe influencer. E di si ka Gjira, e si edhe një vit pauzë, e si edhe një vit, po e si edhe me një ritë më të lartë. Dhe kam gjuar që influencer i si vjetëm, se çka? Ka shumë risi, edhe faktikisht ideja nuk më shkoi mua, po gjatë kohës që po gjironim Shizon Topin, shumë nga ndjekësit tan besnik, po kërkonin influencer. Dhe më lindi ideja që ta rikthea. Gjithsesi, këtë sezon ka shumë gjëra të reja. Ka shumë gjëra të bukura, por unë do e zbuloj të parën, sepse tu pa tu bë, do zbulojmë edhe gjërat e tjera. Do zbuloj gjën e parë dhe më të rëndësishme. Cila? Sepse është një vajzë që do i bashkohet Gjirës në këtë influencer. Ajo është bjonde, është solare, është energjike, po ti e din shumë mirë, mos bëj si ja vit. Do e ftojmë së bashku në skenë? Dëgjoj, para se të vi ajo në skenë, kur Gjira në fillim do bashkëpunonte me këtë bjonden, që do vi tani, pati ca nga ato gjërat e veta. Tani Gjirën nuk e ndan dot nga kjo bjondja, se jam bërë kështu. E vërtet. Dhe ajo bjondja është... Dea Michelle Hoxha! Hajde Dea! Dea është suar që ta kapim. Sa njërë të vërtet, ajo që po thoshtë e Manushi që isha pak si kështu në fillim. Ja, qik, mos ta këse gjërë. Qik, vërtet? Isha pak. Sepse nuk e kisha menduar akoma idenë e plotë të influencerit dhe shumë thjesht nuk po gjeja vendet e duhura, ama i bi kishman, sepse Deja ishte fiks energjia që i duhej, më duhej mua faktikisht dhe i duhej influencerit që të kompletohej dhe të bëj një program shumë i mirë, që më sipërfaqes që edhe ju më e pasë, është fantastik. Një program Barbie. Jo, fare Barbie, nuk është fare Barbie. Injoroj ngjyrën rozë. Unë nuk kam pasur asnjë dyshim që nga fillimi, sepse kam njohur Argjirin që është vajzë shumë punëtore dhe ne të dyja kemi komunikim shumë të mirë dhe një kemi shumë të mirë të dyja në ekran, mendoj. Dhe jam tmerrsisht e emocionuar për influencer. Kemi për të bërë një program të papar, nuk dua t'i bëj shefin vetes, por ka për të dalë shumë bukur. Kam dëgjuar që s'do jetë më në studio, na keni çudi. Është vërtet? Na keni çudi ku ka surprizë apo mund t'i themi ça? Ka surprizë. Do jemi në një ambient tjetër. Po. Do e themi? Po, do jetojnë në një vilë influencera tanë. Qa thot ime? Po, do bashketojnë atë me njëri tjetrin. Do anë, do pinë, do bëjë gjëra ty? E vërtet. Kjo është rrisi është ndryshë nga mënyrës e si është zhvilluar programin për para. E vërtet. Ne kemi një gjë që e vlerësojmë shumë të influencera tanë, sepse mendojmë që të kryot një program i mirë televiziv që tjetë argëtues, por dhe me vlera. Konkurentët duhet të jenë njerëz me botë, duhet të jenë njerëz që kanë diçka për të thënë, diçka për të treguar. Edhe besojmë që kanë shumë botë, sepse gjithë ata kanë një gjë të përbashkët dhe gjithë shumica nga ata faktikisht kanë studiuar artin, kështu që janë njerëz shumë kreativ. Jam shumë i lumtur për këtë influencë dhe pak i shqetësuar. Pse i shqetësuar? Kam frikë se Dea Michelle na shton shpenzimet. Jo, kërkoj pak, unë kam... Jo. Do të kërkoni vetëm jashtë, mos në kërkoni se s'kemi. Atëre, mirë se na erdhi ky influencer. E vërtet? Në urojmë një rrugëtim të mbarë, për qenë kjo dyshe, është një rubrik që kemi përzemër. Do të them edhe një gjë tjetër, një informacion tjetër për gjitha ta që në ndjekin. Influencer këtë vit, përveç faktit që ata do bashkjetojnë me njëri tjetrin, do kemi mundësi të njohim akoma më shumë personaje që do jenë pjesë e këti projekte. Ka një botë shumë të madhe, e thashe dhe më përpare, janë shumë artista, kështu që unë dhe Deja bashkë kemi dashë që të njiheni tamam në detaje me ata, dhe gjithashtu të kuptoni pak edhe botën e influencerave, se qëfar bëjnë në prapasken, qëfar drama ka, sa portojnë me vërtet, bëjnë ato videot, ato fotot, sa paguhen, gjitha këto do i zbulojmë së bashko. Dhe në sfidat e javës se ata do kenë për të zjedur në fund kush është fituesi dhe kush është influenceri me i mirë, do keni mundësi dhe ju të mësoni se si të përmirësoni botën tuaj në Instagram, së rritë e socialin, që ofë si jeni të interesuar, që ofë si biznes, apo edhe si influencer. E kemi pra që sot e kemi influencer? E kemi që sot, por, bashkë me Dejën e kemi menduar që puntata e partë jetë shumë tjeshtë prezentimi i tyre. Besë që do e shioni shumë, por, për para se të lanqojmë të prezentimin, unë më duhet bëj një falendrim shumë special dhe ju e dini që gjithmonë në gjithë projektimin më përcjell Beauty Point. Është një nga bashkulltarët tonë në këtë projekt të influencer, dhe ju e dini tashmë që markat më të njohura dhe më të famshme të kozmetikës, gjithashtu edhe të parfumeve, mund t'i gjeni tek çdo pikë e dyqaneve të Beauty Point në Shqipëri, si tek Ring Center, rruga Mine Peza, QTU Shkodër, Durrës dhe Vlorë. Për çdo informacion rreth produkteve të tyre, mund të vizitoni edhe rrjetet e tyre sociale si Facebook Beauty Point, Instagram Beauty Point Albania, si dhe websajtin e tyre www.beautypoint.al. E the me bindje të plot që Beauty Pointer është lider në këtë sektor në gjithë Shqipërinë. Bravo Gjira, urime edhe ti Deja në këtë rrugëtim, kështu që pa humbur kohë. E, shpresoj mos zhgënjej më.
Jo, ne do të të mahnisi, manushti, do të kesh pa fjalë. Do thua s'kam parë asnjë asgjë më të bukur. Jam i bindur për një gjë, që tani rash në dashuri me këtë rubrik. Kërkoni çfarë të doni. Le të shpërthej influencer me Mirën dhe me Dea. Influencers u gjatë. Jemi gati, do me thënë. Jemi gati. Ti qoj mesajun? Mesajin e qoj unë, ti jepi makinës. Jam Sorgin Osmane, unë jam 22 vjeç. Studimet e larta e kam bëruar në degën e ekonomisë për financë kontabilitet. Jam marrë me futbol rreth 12-13 vite, por për moment jam shkëputur pasi futbolit të momente në Shqipëri është shumë e vështirë. Rrjetet sociale, kam një marrëdhënie të mirë, por jo shumë të ngushtë. Një nga gjërat më të çmendura që kam bërë, ka qenë finale botërorit ku zhvilluan në Katar, ku jam futur pa bilet, mi akses palco, edhe me zotin para, i qik me fat, i qik me kopiliks, i thajnë, arrita dhe aty. Lotët vu, uj. Energjik shumë të i masë, si nevrik jo. Unë kam arritur të shkenë bi vete për njerëzit që dua, jam tip social, për shtate me njerëzit, ja, me ke parasysh si ujë në përkova, ku do të me edhe është përshtatën në basë formës. Po, dhe ka razin që ofë të mërzitën, filloj avulloj, dalë me dhe në tjetër. Gënjeshtrat, i kam shumë i natë, të më drejtë, sepse unë jam një person shumë i sinqertë. Ambice ime është që të kemi impact, të ndikoj të kënjerëzit. Për ne jemi idealen, të këtë zemën e mirë, tjetë babagjane, si i themi në. Busqeshe me lumëturi, dashuri, gjitha këta. Këto më japin lumëturi dhe mua. Unë kam marrë në misionim të thjesht, të lezetshëm, të shpreh atë që jam, të bëj atë që dua të bëj. Pastaj përfitohen, po, edhe fitojmë. Pse jo? Unë jam Ina Pasholari, jam 19 vjeç. Unë studioj akoma për komunikim dhe marrëdhënie me publikun. Me rrjetet sociale më duket se kam një jetë që merrem. Më pëlqen modelingu, më pëlqen të jem një modele e famshme, më pëlqen të jem një influencer, më pëlqen të gatuaj, më pëlqen edhe të jem një zonjë shtëpie, po nuk e di. Ambicia ime më e madhe do ta zbuloj. Për të marrë më shumë followers, isha shumë aftë për të bërë çdo gjë. Përderisa i kam hyrë pse. Postimi më viral është kur unë shpalla fituese e Shizan Top 2-shit. Shuma më e madhe që kam fituar, po shpregohen këto. 500 euro dhe kam harxhuar gjitha për qefin tim. Për rroba. Më shumë të vetja ime, në pamje më pëlqejnë syt dhe në karakter më pëlqen sinqeriteti dhe që flas pa filtra. Besim më i keq është se në shumicën e rasteve nuk e kontrolloj shumë nervat e mia. Punët e shtëpisë që urrej ti bëj, mami po më dëgjon, enët, i urrej ti laj enët. E urrej. Nuk ekziston. Partneri im ideal nuk ekziston. Shizën top 2-shin e fitova unë. Influencer 2-shi, prap. Dyshat janë këtu, që asnjëherë nuk i dihet, Po të shohim konkurentët. Unë jam Artjoni, jam 24 vjeç, në profesion jam parukier dhe jetoj në qytetin e Fierit aktualisht. Unë fakt për disa kohë kam jetuar në Itali, po thoj se pjesën më të bukur të jetës time e kam kaluar andej, dhe shkollën e lartë faktikisht nuk e kam bërë, por jam specializuar në degën e parukerisë.
Rrjetet sociale kam pasur që vazhdimisht, pasi marketingu më pëlqen shumë realisht. Dhe kam diku tek 4 vjet, 5 vjet, por kohët e fundit që kur jam futur në përputhen, është rritur pak ritmi dhe përqendrimi im në atë deg. Të tregoj një histori personale time, kam qenë në një jahtë me disa miqtë e mi. Duhet mendoj se do kisha bërë foton më të bukur të jetës time nëse s'do kisha rënë telefonin ujë. Në këtë program në fakt mua më ka ardhur një mesazh, më ka pëlqyer shumë mënyra se si ishte organizuar dhe për më tepër këtë vit ishte akoma dhe më shumë interesant. Tek vetja më pëlqejnë shumë gjëra mua sepse mundohem të punoj vazhdimisht me veten dhe shoqëri Zotit kam disa karakteristika, jo vetëm një. Të jam një person shumë miqësor, një vesë të keq, e kam pasur një vesë të keq në fakt, por mendimin e mamit tim e kam hequr, inatin, kam qenë shumë inatik. Falje po, jam një person që fal, por kjo s'do të thotë që jap një shans të dytë. Tradhti është ajo gjë që unë nuk e fal. Nga që dita ime është ngarkuar shumë, edhe mund më shkruar edhe përshtypja që punët e shtëpisë janë vetëm për falin që gocave, por më duket sikur janë punë vetëm për gocat, si bëj dot fare. Synimi i jetës time është lumturia. Vetëm këtë kam qëllim në jetë. Të jetoj lumtur unë dhe familja ime normalisht. Dhe pse jo të shoh dhe komunitetin që është i lumtur. Mendoj se do jem një konkurrent shumë i fortë. Arsye pse duhet ta fitoj është sepse mendoj se kam gjithçka për të dhënë. Flavia Harizaj, jam 24 vjeç, kam mbaruar bachelorin për financë dhe aktualisht jam në master për supermarket dhe inovacion. Që e vogël kam pasur ëndër që të bëhem modele dhe këtë dëshirë ma kanë ushqyer dhe prindrit dhe shoqëria. Shumë jam tek beauty content edhe fashion. Nëse është foto, nuk është se më merr shumë kohë, gati gjysmëore, ndërsa për video ndoshta 3 orë. Momenti më i sikletshëm ka qenë kur kam bërë disa foto që ishin në ujë, në dush, domethënë, edhe un kisha vënë pak make-up, edhe i gjithë u shkatrua aty dhe un dola skandaloze. Shumë më lart që jam paguar për foto dhe video ka qenë 1000 euro. Përpara njerëzve të rinj jam tip shumë i trupshëm në fillim, por pastaj nëse më njeh akoma më shumë me kalimin e kohës, atëherë do të shfaqet një lule e vërtetë dhe vetëdija ime. Normalisht që bëj punë shtëpie, madje edhe gatuaj. Domethënë jam një vajzë shumë normale. Partneri im ideal thjesht ti sigurt tek vetja e tij. Dëshira ime më e madhe që të bëj të lumtur prindrit, jo të bëj të lumtur prindrit. Se ngjan shumë klishe, po që ata të ndjehen krenar për mua. Në influencer kam ardhur pasi e shikoj si një mundësi shumë të mirë për të rritur profesionalisht. Jam shumë ambicioze dhe e kam marrë shumë seriozisht. Quhem Kris Bërshani, jam 31 vjeç, merrem me muzikë, jam në shkollë për regji filmi. Më pëlqen Instagrami nga që më mundon të shfaq jetën time në fragmente të shkurtra, por duke i montuar mirë. Në influencer kam ardhur sepse mendoj që mund të jem një influencë mirë për njerëzit që më shohin. Thjesht jam person që gjërat që bëj duhet i bëj me pasion dhe kam qejf që të tregoj një fije arti tek këto, kështu që mendoj do keni farë lloj vlere edhe tek influencer. Në çdo lloj gjëje dua t'ja kaloj bukur. Kjo ka më shumë rëndësi për mua se sa të fitosh apo të humbësh. Nëse do ta dish zemra ime për momentin është thrime, kështu që do përpiqem ta rikuperoj deri diku. Gjë e parë që unë shoh te një femër është kyçi këmbës. Nëse ka kyçi në hall, për mua vazhdojnë gjërat e tjera për ta njohur më shumë. Në jetën time historikisht çdo lloj robi që kam pas në krah apo thjesht dhe njerëz që kam takuar gjatë jetës time, jam munduar t'i them gjithmonë po. Kështu që duhet ta heq të vezë, them edhe në herë jo se u mbyta, do më thëmë, me problemet e tjerë, dhe kjo është e gjithë ideja. Jam shumë tip social dhe në momentin që shkoj në një grup shoqëror, mundohem të shoh se çfarë kanë ata mangut dhe unë përshtatem të jem aty të ajo pjesë, do më thëmë. Pres të pak të ndiri diku të kenë temperamentin tim në sensin që të bashkëpunoj në kryesorja. Po qenë shumë gatuaj, po qenë shumë shijet. Nuk e di, çdo lloj gjëje që mund të jetë në shtëpi mund ta bëj, kupton? Nuk është se kam problem, jam tipi që ofrojm për çdo lloj gjëje, kështu që dua të jem krah për dikë që kam pranë. Me thënë drejtën, unë edhe kur zgjem nuk ul rast, sepse pres gjithmonë dikë që të shoh me çfarë sopate do vit që ti kthehem, por jam shumë i lumtur, besoj duket e fytyra ime kjo për të influencer.
jam Egi Gjizeli, 38 vjeç. Kam studiuar për arte, për pikturë konkretisht, dhe kam pasion shumë të madh fitnessin dhe healthy lifestyle. Në rrjetet sociale kam filluar të jem aktive në vitet 2017. Ai telefoni më thot nga njerë 10 orë në ditë, po unë nuk e di. Ndoshta dhe më shumë, po shpenzoj shumë kohë. Kontenti që ka marrë më shumë klikime, zakonisht janë ato që unë bëj ushtrime, po për pjesën e pasme, pra për glutës. Ato marrin gjithmonë shumë shikueshmëri dhe nuk e di pse, se ndodh kjo. Pagesa më e madhe që kam marrë nga Instagrami ka qenë 500 euro dhe të gjitha i kam shpenzuar në veshje për palestrën. Fiksimi im është ky. Ajo që më pëlqen më shumë te vetja ime fizikisht janë shpatullat, ndoshta. Kam dekoltet të lezetshme, shpatullat të lezetshme. Dhe si keq është ai që nganjëherë më kam këto dëshirat për të ngrënë në orët e vona të natës. Që nuk përkon shumë me stilin tim të jetesës, edhe këtë duhet ta frenoj. Duhet ta frenoj me gjithë vullnetin tim. Partneri im ideal duhet më mbështesë patjetër. Unë kam shumë dëshira, shumë zbuloj veten time vazhdimisht edhe në gjëra të reja, siç është edhe kjo që po bëj tani me ju. Kështu që duhet mbështesë patjetër. Kjo është number one. Nga influencerat e tjerë, mendoj se do jenë zgjedhje të bukura fizikisht njëherë, pa tjetër. Mendoj, do dëshiroja që të kishte njerëz shumë kreativ. Fitoria, do të më pëlqen dhe ta fitoja, pse jo? Por nuk është është qëllimi, unë do të bëjë eksperiencë bukur. Jam Kliti Syla, 27 vjeç. Kam studiuar për pikturë te liceu artistik edhe në Akademinë e Arteve, grafik design. Kam shumë qejf të bëj çdo gjë. Do të them pikturën e bëj, kërcimin e bëj, më shkruaj shkruaj, aktrimi mund të futet edhe te pjesa e kërcimit, kështu që po e përmbledh thjesht me entertain, vetëm u kënaq në skenë apo kudo. Sa isha fut në tregun e digital artwork edhe s'është se i njihja shumë si funksiononte, edhe qëlloj që mora kontaktin e menagerit të Gashit. Në atë kohë Gashi sa ka qenë fut e kompania Rock Nation e Jay-Z's, edhe në atë kohë folëm për një cover artwork, edhe përfundum të me këngën single të ti, Creep On Me, që kishte featuring French Montana dhe DJ Snake. E kam realizu me një iPhone 6 Plus, mos t'gabohem, edhe me gisht, as me laps jo, dhe me thëmë. E kam si terapi me pastrues, edhe kërcej ndërkohë që pastroj, edhe këndoj ndërkohë që pastroj, s'është se di me këndu, I just do it. I la e enët, se kam problem shumë vete, kam vezdi, se kam problem. Me gatu nuk di, do doja shumë se thonë që është artë në vete, po thjesht s'm ka rastis akoma që me gatu. Kam pas robë që gatuin shumë mirë rrotu. Lumturia është qetësie mëndjes. Mund të them që është edhe bekim edhe malkim, njëtën kohë sinceriteti. Po t'jesh vetë vetja, shumë e letë çdo gjë, në çdo lloj mediumi, në çdo lloj arti, në çdo lloj gjëje që ti do të realizosh, do të krijosh, me raks do doja me mprek në art. E kam shumë të shenjtë, them drejtë. Jam Katerina Dëbenjik, jam nga Belarusia, jeton tani në Shqipëri, jam 23 vjeç, edhe vetëm 2 muaj përpara baroj Shizën Topi. Unë baroj shkolla tek për marketingu, bëra sa kursa për foto, për video. Unë do të shikoj kreativiteti, sepse kjo për mua është më e rëndësishme edhe më interesant. Për zoti u lodha, çdo ditë çdo ver në market. Mes di po pres tek një eksperiencë ri. Më pëlqeu shumë konkurenca, sepse jep shumë motivim për të krijoj vetë diçka më shumë interesante. Unë ka shumë si të quhet këtë fjalët, unë ka shumë ide të kokën time. Edhe unë do ta realizoj këtë gjirë. Partneri im thuaj provoj, sepse gjithmonë më ndihmoi edhe gjithmonë
fol si jepi gaz me vjera ime, gushe, kryem bashkë sa video ose foto. Mendoj video është format më interesante për mua. O, oh, të të qaj tani. Është familje ime edhe... Jam të një për qaj. Sepse... Jo, të një. Dhe bëjmë qik meditim yoga. Është familje ime, sepse kjo është për mua më e rëndësishme, edhe prandaj do të krijoj jetën time për të afroj familje edhe ri bashkë këtu, sepse jam shumë larkë. Edhe unë kur e pash familja, kur e qesh familje ime, jam shumë lumtur. Kaq. E hap djeli. Mirë se erdhët në Influencer në sezonin e dytë. Ne ju kemi përzgjedhur si influencerat më të mirë për momentin në Shqipëri. Një duar të rokitje për veten tuaj. Kjo fal kreativitetit. Ju kanë sugjeruar në rrjetet tona sociale, okay? Kjo fal kreativitetit dhe dedikimit që ju keni. Duhet jeni shumë real, duhet të tregoni me vërtet anën se si ju krijoni kontentin tuaj, në mënyrë që edhe ata që na ndjekin të mësojnë rreth botës tonë. Ka pas gjithmonë paragjykime për influencerët të vitet e fundit, kështu që le të shuajmë ato paragjykime dhe t'i tregojmë se sa punë do të jesh një influencer. Tani, përveç realitetit, duhet të jeni edhe të ndezur dhe me shpirt konkurrence të fort, sepse në fund ai që fiton ka një çmim prej 5000 eurosh. Sot kemi menduar të bëjmë një gjë më të lehtë. Do njiheni pak më mirë me njëri tjetrin, por edhe ata që na ndjekin do njihen akoma më mirë me ju dhe çfarë mendimi ju keni për njëri tjetrin. Sa po të dilni nga këtu, kë do bëni follow të parë në Instagram? Okej, okay, Kristi nuk mori asë një follow, më vjen keq. Nuk e ke nisë me këmë të mbarë. Okej, okay, vazhdojmë tek pytja e dytë. Kush mund tjetë ujku i vetmuar? Atër, ujku i vetmuar, na doli Artjoni. Është e vërtetë, kam qenë pak më i tërhequr, ndoshta s'jam ambientuar akoma me personazhet që janë të zgjedhur në këtë format. Me cilin nga grupi do doni të ndani në dhomën? Artjoni, me mua. E prisja, le të themi. Krisi më ka thënë edhe që i kujtoj një ishte dashurën e ti. Ndoshta kjo është arsyeja. Egi! Katër veta duan të ndajnë dhomën me Egin. Jam për para. Do mi bli një dhomë të madhe, do me thënë. Kush është më i lastuari në këtë grupë? Lasticat e grupit ton janë Flavia dhe Ina. Hajde lastohuni pak. Un e lastuar. Un. Okej. Okay. Cili nga grupi mendoni që do jepte përqafimet më të ngrohta? Un ndjeva temperaturë pak më të lartë nga përqafimi i Sorginit me Klitin, u duhet. Kliti zemra ime të du shumë, po mjep shumë pozitivitet, do të përqafoj prapë, sa të nakoj prapë për rës tjetër, du fort, love you bro, peace, et tjere, tjere. Nëse sot, në puntatën e parë, do të kishte eliminime. Këtë do zhjidnit, për të nëzirë jashtë? Artjoni është personi që grupi vendosën ta eliminonin për puntatën e sot? Më zgjodhen për të larguar mua, sepse normalisht ata din që unë kam eksperiencë me kamera, din që jam shumë i aftë në komunikim, dhe normalisht do jem një rezik për çmimin që mund të fitohet aty dhe për lojën që do krijohet. Artjon, ka diçka. Pret. Këta nuk e din që këta të bën derin më të madh ty, sepse ti tani ke të drejtën të zgjedhësh këtë të duash për ta hedhur në pishinë. Atëherë, para është Flavia. Ka diskutim. E dyta, në besë më ka ngrënina, sepse unë e zgjodha dhe për ndarë dhomën.
Sa të duash, unë jepi. Katerinën më dhimbse sepse realisht është një person pozitiv, ose prisjat më bënte këtë zezë. Po nuk do ta hedh në pishin. Jo, doja falë të zgjot, do të vjet splitting këtë. Këtu ka diçka, po Katerinën pse e shpëtoi vallë? Klitin, atëherë. Kliti, Ina dhe Flavia. Hajde. Në pishin. Nuk shakëu flok. Nuk do hidha. No. Sot jo. Më vonë letësi, sot jo. 3, 2, 1. Ça, ça, ça. Bro, 1. Marë me. I got you. Kemi arritur drejt fundit të puntatës së sotme. Ky ishte influencer për sot, mos harroni ta ndiqni javën tjetër. Ne bashkë tani do nisemi për të ikur te vila ku na presin surprizat të tjera. Prit. More, a jeni gati me pavilën? Po. Hajde!